Arrestimi I sotëm I 6 aktivistëve të lëvizjes dhe vendosje është akt klasik I përndjekjes ndaj kundërshtarëve politik. Policia sot e vazhdoi atë aksion që kishte filluar dje Radio Televizioni I Kosovës, ose tash ca ditë më mirë thënë, të montimit të rasteve të sulmeve të fundit ndaj aktivistëve të lëvizjes dhe vendosje. Këto metoda, këtë lidhje polici, media, pushtet, nuk është se po e shohim për herë të parë sot. Është saktësisht e njëjta metodë që e përdorte UDB-ja dikur dhe që e ka përdorur Shiku tash sa kohë në Kosovë. Ne atëherë nuk kemi heshtur. Sot nuk heshtim. E nuk do të heshtim as nesër. Këto ndërhyrjet e policisë vetëm sa e bëjnë më të qartë rrugën tonë përpara. Rrugën e organizimit dhe angazhimit vetë mohues deri në shkatrimin e plot të këtij regjimi të mafiozëve dhe kriminalëve pranë. Ajo që po ngjan në Kosovë është shënjus I një shteti autoritar, siç e dini kemi urdhërdhënësit politik që janë zoti Thaçi, Veseli dhe Mustafa, e kemi mjetin propagandistik të tyre që është RTK-ja, pra televizioni publik I Kosovës, dhe I kemi ekzekutues të policinë e Kosovës. Kjo lidhje e shpërfaq atë që dhe organizata ndërkombëtare kanë treguar që Kosova është jo shtet I pavarur dhe me demokraci të zhvilluar. Për më tepër është gjysmë autoritar, e tash fundit shohim që është edhe autoritar. Ajo që mund të themi me përgjegjësi plot është që mund të shohim lajmet në mbrëmjen në RTK të diktume e të interpretume nga një prej kriminalëve kryesor të Kosovës të aspektit medial që është Mentor Shala, dhe në mëngjes do të keni me njëherë aksionet e policisë Kosovës, kur bëhet fjalë për vendosje, jo normalisht për sektor tjerë. Policia e Kosovës është diskredituar komplet. E kemi një polici të Kosovës e cila nuk po mundet dhe nuk ka vullnet dhe nuk ka guxim për shkak se është e kapur me luftu krimin në Kosovë. Ju I keni pa gjitha këtu përgjimet pronto, edhe këtu të sotit I keni pa qysh, edhe gazetar, si Zejtosh Krastati, I cili kishte folë edhe me Mentor Shalën, e I bënte shërbim gjithmonë shefit të shefave, edhe në anën tjetër e keni njërin tjetër që është përfol gjithmonë në këto përgjime, ajo është Shpend Maxhuni. Shpend Maxhuni, I cili udhëheq policinë e Kosovës, e I cili e udhëheq po ashtu edhe krimin e kësaj policie brenda shoqënisë së Kosovës, dhe jo rastisht është Shpend Maxhuni. Për ju gjithë se dini, Shpend Maxhuni ka pas babën njërin prej udhëbashave kryesor, komandant të stacionit policisë në Voshtre, I cili ka rrjedhë dhe ka vrarë shqiptar. Kemi informacion se aktivistët e arrestuar janë rrahur në stacionet e policisë dhe janë bërë presion për të deklaruar gjëra të ndryshme. Është e pavërtetë që asnjëri nga aktivistët e vendosjes në kontakt tash edhe me avokatët që ka pranuar fajsi. Ajo që ka ndodhur është që njëri nga familjarët ka pranuar pronësinë në një prej armës. Dhe pra prokuroria e shtetit është në funksion të propagandës, sepse asnjëri nga aktivistët s'ka pranuar asgjë për shkak se të gjithë janë të pafajshëm, po atë Sajmon Bisari dhe të tjerë. Dhe në këtë kuptim I bëjmë thirrje gjitha organizatave vendore dhe ndërkombëtare që të ndërhyjnë menjëherë në stacionet e policisë për të pa gjendjen e të arrestuarve, për shkak se kjo torturë dhe ky presion, qoftë mediatik jashtë e brenda I dhunës drejt për drejt, duhet të ndalen. Në këtë rast, fatkeqësisht, kryetari I Këshillit për Mbrojtjen e Drejtave të Njerëzit e pa në përgjimin sot të shefit shefave që ishte në shërbim shefit shefave.